shembull e keni shkronjën J, ose që V, si që është Vesa, mbi emrin, këtë do me thonë përgjigjet e keni me atë shkronjë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Me këmë për bisedaj? Blerta. Blerta. Si e sot? A je gati për me startu lojën? Po, pa tjetër. Në gjithë përgjigje, maksimum i ki 5 sekunda nga ne për me jep përgjigje nëse nuk e din. Shkronja jote e parë është A, për startojmë. Si quhesh? Blerta. Me shkronjën A, do shumë u përgjigjë. Hajde, po fillojmë edhe njëherë. Shkronja jote është A. Si quhesh? Anila. Mbi emrin? Antoni. Ameti. Nga cili vend po marr pjesë në këtë lojë? Në Amerikë. Ushqimi i preferuar? Ananas. Ananas. Ëmbëlsira jote e preferuar? Edhe 2 sekonda. Përshëndesim Blerta, i ki jap 4 përgjigje tuat sakta, kështu që qëndro me neve, ndoshta dikush nuk mund të marrit numrin tënd. Kalosh një ditë sa më të bukur, tung tung. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Me kom pa bisedoj? Me Isën. Isa. Isa, shkronja jote është K, apo startojmë? Cila shkronja dhe jenë pak? K. Këja, po. Këja. Hajde për startojmë. Si quhesh? Kushtrim. Mbi emrin? Konjusha. Konjusha. Cili është ushqimi jote i preferuar? Kumlla. Kumllat, bravo. A të shish me kumllat? Kumllat janë. Janë të shish me, okej. Okay. Të regoma një emër që ty nuk të pëlqen hiq. Kumpir. Kumpir. Kumpir, emri kumpir nuk të pëlqen. Okej, okej, okej. Sa vjeçar ke? Këgja i kam 31. Këgja i ki 31. Sa kilogram je? 48 kolutra. Sa i dëpë të qenke, pëse s'po ham pak ma shumë? A, s'po më jep në unë. S'po t'jep. U dash në përgjigj me kën, i ki jep 1, 2, 3, 4, 5 përgjigje të sakta. Isa, të përshëndesim që ndrëm e neve deri në fund të shumë, dështë ati kime qenë njëri prej 3 personave që komi fitu këtë dhurata. Tëng, tëng. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me kam për bisedaj? Me Tavlantin. Si e Tavlant? Mirë, jo që shine. Mirë, falim derit. Shkronja jote është L. Shkronja e më është L. L, po. Apo ashtu. Startojmë? Startojmë. Si quhesh? Leotrim. Nga cili vend për marrë pjesë? Lipjoni. Qështë e kemë bjamë në Leotrim? Lahaj. Lahaj. Ushqimet i preferum? Lazanja. Lazanja, e pëma jote preferume? Urna? Pëma jote preferume? Pëma e me preferume. Lulishtrydhe? Lulishtrydhe ma përsërite, nuk bën me përsërite me pëma e me preferume. Duhesh më përgjigjë me lëpo i ki jap 4 përgjigjet e sakta, kështë që të përshëndes që ndrë deri në fond, sepse i pate përgjigjet e mira, ndështë ta kime qenë njëri nga fituesit. Malim dire shumë. Tëng, tëng. Dhe gjithë dashë po kom qef me cikë që edhe gjithë pytje që e bajone kanë me qenë edhe pytje provokuse, kështu që kujdesoni mu përgjith me atë shkronjë, gjithë pytje që e bajone. Ale, përshëndetje. Përshëndetje. Me kom për bisedaj? Me Farukun. Farukun. Faruk, shkronja jote është E. A je gati? Elojnë. Si që është? Elbasan. Elbasan. Shrekim bjarëmin Elbasan? Elshani. Elshani. Ushqimit i preferum? Elbasan Tova. Faruk, të përshëndet shumë të rëj një ditë të mbar. Tëng, tëng. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, me kam për pësëdoj. Me Fidanin. Fidanin. Fidan, shkronja jote është S. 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 Hajde. Si quhesh? Sahet. Sahet. Shëkim bi emrin? Selimi. Selimi. Sa vjeçar je? Sedin. Sedin, okej. Okay. Cili është vendi jote i preferuar? Suedia. Suedia. Ka ma kallëzo një emër me shkronjën S që hiç nuk të pëlqen. Sakica. Sakica.
Okej. Ushqimi jot i preferum? Supa. Supa. E ushqimi që nuk pëlqen hiç? Ajde. Fidan, përshëndes, i po atë përgjigjet ku gjatë mira dhe ku gjatë përgjigjet kjap. Po kam qafë me na ndjek diri në fund, dështë ta kime qenë të njëre nga fitu se të rejdi të mbarë. Ajde, falëndeshe. Tëng, tëng. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Me kam për pisëtaj? Me drinin. Drin. Para me ndët drin, shkronja jote është dë. Qarë fati, a? Hajde, si të quhesh? Dren. Bjamrin? Demiri. Demiri, nga cili van për marrë pjesë? Nga Deçani. Nga Deçani. Cile është këngëtari jëtë ose këngëtari ajo të preferume? Dule. Dule, a, shkun sekonda, që është besrar me në Dua Lipa? Hajde, faleminderit drën shumë, të urojë një ditë të mbar. Tëng, tëng. Alo, përshëndetje. Alo. Vazhdo me telefonatën tjetër. Alo. A, pëm dëgjon? Po. Si quhesh? A mund është zonën e radios lutëm me ndalë pak? Qështë në kështë në lëvita, kanalis në pak. Hajde, të lutëm. Në hatë, këmë në në. Urna? Emë në këmë në hatë. Në hatë. Okej, okay, Nehat, shkronja jote është U. U, o? U. U, po. Si quhesh? Uran. Uran. Qështë e kemë bjarë në Uran? Lala, me u s'ka bjarë. S'ka, u ka. A, po, u ka. Aj, a ne provo fatin, nështë të ndërgo. Falim derit shumë, Nehat, të ure një ditë më barë. Tëng, tëng. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Në kam për bisedaj? Flamurin. Flamurin. Flamur, shkronja jote është të. Po, në jo. A, pa vazhdojmë? Si quhesh? Triumf. Bjamnin? Tahiri. Cilë është vandi jote i preferum? Që ki qaf me e tu? Tirana. Tirana dhe mund pëqen shumë. Ushqimi jote i preferum? Tovat. Tovat. Pia jote preferume? Tonik. Tonik, bravo! Sa vjeqarje? 37. 37. Sa kilogram je? 18. 18. Shumë i dopt, brapa, me dënë me hongër, heç a jo? Urna. Urna. A, bre, flamor, se zë koncentrosh. Okej, okay, kjef, këtë gjatë përgjizjet mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, këtë gjatë disa përgjizje kjef, lutë nga të qëndra me neve deri në fond, po besoj që mund është me që njërë nga fituesit. Sa përgjizje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 përgjizje kjef. Po qëndron deri në fond, se ndoshta nuk mund të më ta ka lutë i kush. Vazhdoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, me kam për bisedoj? Me Lobin. Lobin. Si e sot? A dha e gati për shkronjen? Jam. Hajde, shkronja jote është M. Okej. Okay. Po startojmë, si quhesh? Me Lot. Bjamrin? Muharemi. Ushqimi ti preferum? Mola. Mola. E tash me ta bo pa mas për të bej, hajkuare për bej. Sa vjeqarje? Metë në vetë. Sa? Metë në vetë. Nuk po të ndëgjej? Ljabit përshëndesë, më ka ljëpsh një ditë sa matë mishë, ndrëme neve deri në fund. Do më thonë dë gjusë dashur, koncentrohu një ju lutë. Malje përshëndetje. Allo përshëndetje. Me kam për bisedaj? Në Artani. Artani, si jesot? Bukur. Bukur, apo vazhdojmë e shkronjën në? Në? Në. Hajde, po hajde. Hajde, si quhesh? Në gjatë. Në gjatë, që shrekim bjamë në gjatë? Në gjmedini. Në gjmedini, sa vjeqarje? Në nëmdhejt. Në nëmdhejt, cilë është shteti jëti preferum? Norvegjia.
Norvegjia është ftaft Norvegji? Grica është. Grica? Po, a, okej. E ushqimja ti preferum? Nan man... Okej, Artan, kja përgjigjet mira, qëndro me ne. Po me ndoje po t'kallëzoj ndërkohë. Napoletana, hajde. Falim derit shumë të rojmë. Hongra adhone minës. Hajde, tung, tung. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Bëse daj? Me Lorikun. Lorik. Shkronja jote është jë. Jë? Jë. Po vazhdojmë? Okej. Si quhesh? Jetan. Jetan. Bjamrin? Jetullahu. Jetullahu. Ushqime ti preferum, jetan? Ushqime jam të përnum është... Lërrek, thash koncentro, nuk vë në përgjith me ushqime jam, dushë të fjallë në përgjith me shkonjen jë. Aha, okej, okej, në të dika sa. Okej, të përshëndesem, ma i koncentru mirave tjera. Tëngë, tëngë, ka lëfër sa ma mirë. Ćao. Ale, përshëndetja. Përshëndetja. E kam për bisedaj? Ardi. Ardi, si e sot? Mirë, falimderit jo. Mirë, falimderit. Shkronja jote e radhës është që. Që? Që. Okej. Okay. Si quhesh? Qaush. Qaush, në bjamrin? Qemajli. Qemajli. Ushqimja ti preferum? Qërshia. Qërshia. E qyftet ati kona? Po, edhe qyftet. O, bra, ardi, pëse së koncentrosh? Të rojmë një ditë më barë, tëng, tëng. Qa? Alë përshëndetje. Jenish. Mirë, falim dere që si jeni me, kanë të bisedaj? Po, bisedaj e Florinin. Florinin. Sa fëja sët, e kërkut nuk ja lash shkonjën fë. Hajde që e Florin të ju pëtalo shkonjën fë. Hajde, si të quhësh? Florin Petohu. Florin Petohu. Okej, Florin Petohu, për cilit vend për marrë pjesë? Kuptova. Për cilit vend për marrë pjesë? Ferande. Florin Fetovesh, për shëndes. Duhet gjithë përgjigje me jep me shkronjen për kate të cilën një u të saktoj. Të lutë nga koncentronës në podu ma shumë e fitu ju se gjithë kështë tjetër. Kalef shmir, tëng tëng. Alo, për shëndetje. Shëndetje. Me kam për bisedaj. Kushtrimi. Kushtrimi, si esat? Mi, shumë e bestime. Mirë, pa më diret. Shkronja jote është V. Au. Au. Je lojtari i fundit, kështu që hajde koncentroho, mos bëjmë provokime edhe pas startojmë. Si quhesh? Vilsan. Urna? Vilsan. Vilsan, bjamrin? Ranjese. Nga cili vend për marrë pjesë? Nga Velaninja. Nuk kon nga. Oh. Faleminderit, kushtrim shumë, të urojë një ditë të mbar. Tëng, tëng. Flamuri është fitusi jon i parë. Flamur për me marrë dhuratën në shënë në Viber. Fidani është i dyti. Edhe e kemi me 5 përgjigje të sakta, Artanin edhe Isën. Kështu që 2 përgjigje të sakta i kanë jap, por mu përgjigjet e Isës mu kanë dokë pak ma interesant. Kështu që e merë qmimin e fundit e ka Isa.